Po nesër. Ka plas keq raprezalja lale. Çfarë raprezalje? Ramës i ka hik truni, e ne do i zhduki gjitha që kanë qenë me Lalierin lale. Jo, po e kena vënë. Kështu që në qoftë se keni ndonjë foto me Lalierin, ndonjë video, ndonjë postim, ndonjë gjo, veni flakën lale se ju heqi prej pune këtare. Më fal, ore, po ajo është vetëm për ata që punojnë në bashki apo për të gjithë? Po qa fole për tanëre, ja do t'i shpjegoj unë tani ere. Po pra, Se gjithë e kemi ne edhe. Ka edhe Beke i foto pra ne. Ore të heqi nga puna po them ere direkt, po të panë që ke foto me Lalin. Çfarë thua? Ta fshime gjithmonë se. Ore dhe kur s'je në punë, këta të fusin punë dy ditë sa për të të heq nga puna ere. Çfarë thua? Ore janë fiksu keq po them ere. Sera aty kanë vajtë? E di që kishin bo e. Se më tha Xhelili, djali Xhemalit. Ha. Ke parasysh që kanë bo këta atë festën që kanë qenë si zana kështu si që janë veshur me foto vjetësh, fustona me foto me vjetësh. brira kështu? Po. Aha. Kishe kalu njoni aty. Po. Kamariera i shkreti punot aty, e kishin heq prej pune ke foto me Lalin i kishin them. Si ke foto? E kishe ka foto janë ka sfondi, du Qa të shërby, thua? kafe bira. Dhe atë kapën? ë? E kishin heq ere. Ore, mirë që s'kan heq atë që ka nxjerr fotografinë. Ore dhe Pa i atë s'duket. se i kishte dal gishti njonit. I kishin kap shenjat e Gishti. gishtit. Shenja gishti. E, ne, e kishin heq direkt prej pune. I kishin mbyll studion sa i kishte hap studio fotografike. Qa I kishin thonë, jo e ke pa le, jo e ke ashtu, jo e ke kështu, e kishin heq prej pune. Po, sa keq. Jo, ne s'na pa kaqe, se unë dhe sam çka ka ndodhur. Qa ka qëre? Thua, E mani mendin që ka dal Lali me një qinjë të vogël kështu që elpite ka këteje? Po. Po po është e vjetër e po. E kishin bo filet atë se ishe bo dash. Kish thonë Rama më sill me kokën ati qinjë ture. Çka thua? O, qa po them, o bo situata keq E fare. theri Rama lart në sofër apo si? Kokën e kishte marrë Rama. Këto kofshët brinjët i kishin hongër këto tjerët. Jo. Fuga me këto, qa ishin. Sa Po, si tmerrshme. selfoqorri. E ma mend atë qenin që kishte dalë Alieri kështu që e përkdhelte? Po. Mos Atë thuaj e që helmoi kishin- vet ai sa boni atë videon edhe e vrau vet atë nga bashkia. Po nejse. A më qa thua, janë të rezi. O po bëhet nami po them ere, po bëhet nami. Ua. Po Kishte jo. bo fushat Lali, kishte marrë i fëmijë të vogël, çurin e Fadilit. A më mos ja fut Kishte qenë i kot. vogël ai klasë 3. Po. Kishin shku tani ai në universitet e kishin përjashtu ka universiteti. Qa A, thua? sa Se se kishin kishin thonë edhe ti gjë ke bo tjetër? fushat për Lalin. Tash mos e kishin bërë fileto. Po pra, jo, po, po menosh Si, e çe fileto, po them, kishin bo qenqi fileto. Jo çka pa i kishte ai, e kishte marrë Lalin krah. Po i kishe marrë Lalin krah, po pse s'ike i tham, pse s'bërtite? Pse s'e ndim, ndim? Se nuk more polici E në telefon. kishe ikur, kishe marrë policin telefon e përjashtu ka universiteti, ka ik në Gjermani tash. Po mirë, vetëm kaqe, sikur çka ka ndodhur. Qa vetëm kaqe? Ma? Kishte bo Lali atje në një çerdhe kishte bo inaugurim. Ha. E ne ishin ata fëmijët e çerdhesh. Qa thua? Kishte thonë Rama urgjent t'u hiqet keku këtyre, mos u jepet më ëmbëlsin. Keku. Ku te dreka Ore. kopshit e? Qa thua? Këtyre të fëmijëve të kopshtit ara. Jo, O ishte bo nami po them. Aty ka tani në çerdhe apo në Ua, kopsht apo? tmerrshme. Në çerdhe, po kishte ku kishte shku ke kopshi, po kopshi ka dhe çerdhe, o visa se si kupton ti këto gjona. Ishin djeg gjithë, ë? Ua, Të po sa gjithë re pa ëmbëlsin ata. Për po sa foto ka ai, ka në tjetër, çka ka në tjetër? Ore pemën që kishte mjell Lali. Ha. Çfarë? I kanë shkull gjitha, i kishin thonë Taulant Ballës, merr një nga këto çaj ka ai. Motorsek. Motosek e ne rrafshoj gjitha i kishin thonë. 1 milion pemë? 1 milion pemë, prandaj s'shef mo syni pemë tash i këtej vërdallare. Pse ra, i me ti milion ta ka bë foto, s'ka bë Ore vetëm me nami një, zi edhe? po them ore. I ka Ko me xhiru. pesë apo? Nami zi po them për kujdes. Marrje, çak Për marrje. sot. Kujdes se o bo keq situata. Kaq po ju them. Jo, unë.